un jam njeriu i cili duhet të ruaj sekretin hetimor. Dhe kaq që mbyllim për këtë, unë nuk mund të flas në detaje për atë çka. Çka ndodhi? Shiko, po ju them me që m'jepet rasti. Njerë ju falenderoj juve për interesimin, sepse i gjithë interesimi kupton që bëhet në kuadrin e transparencës. Tani, me qënë se jemi në gusht, vapësht, spaku duhet falenderuar bashk me juve se dhe ata përpunojnë për zbulimin e të vërtetës. Tani, me që jemi në gusht, temi që spaku dal nga dal kanë nxjerrë ato gjethet, na bëj hije që nesër t'jemi në këto ditë nxehta t'jemi a keni një siklet më. Nuk ka lidhje fare me koncesionin. Ju keni dalë fillimisht kundër, keni shprehur rezerva. A mund ta thoni pse doni të kundër në atë kohë e dyta? Në ato detyrë që ata sugjerojnë disa emra të zyrtarëve të lartë përfshirë dhe emrin tuaj. A jeni dini të këtij fakti? Si edhe një. Gjykata sugjeron prokurorin, sepse nuk e detyron dot, po e sugjeron të heton disa persona. Po mbrëmë. Një ish ministri i shëndetësisë dhe juve si ish ministri i financave. A ju njoftoi apo jo? Jo, a thash, jo. Jo. Po patjetër, për shiko, un kam qenë gjithnjë i hapur për çdo çështje, për çdo gjë. Jam i hapur, shiko, punët e mia janë të ndërtuar mbi bazën e shkresave, mbi bazën e letrave, nuk janë ndërtuar mbi bazën e fjalëve. Sipas mendimit tuaj, ka pas shkelje në dokumentacionin e koncesionit? Sipas mendimit nuk është sipas mendimit tim, por sipas mendimit tyre dhe duhet pyesni ata, jo mua. Unë kam dhënë përgjigje për ato që më ka kërkuar institucioni në zbatim të ligjit. Dhe unë kam zbatuar ligjin dhe aktet nënligjore. Çfarë është ato kohë zoti Cani, koncesionin si ministri i financave? Keni dhënë okay? Patjetër. Keni njohje me biznesmenin që ka fituar Ilir Rapaj? Keni pasur kontakte njohje të më para? Po ç'ne me lazëm të mjifte mua ai apo do të më jep edhe ca parë edhe mua, ja, si e mendoni ju? Ç'do ndej ai me mua? Ministri i Financave ka si lidhje me këtë? Nga ta gjej unë lidhjen. Pse duhet ta njoh atë? Ju keni qenë dakord pra për koncesionin e sterilizimit? Si ministri i Financave? Aman, mos më pyesni 10 herë një gjë se unë më duket sigur e ja përgjigjen qartë. Tash ju doni gjys shaka. Dhe një herë, si më të qartë. Okay. Mirë, faleminderit. Ju a tha shumë herë, kështu që është po atë përgjigje kam. Nuk kam ne. Shumë faleminderit nga ju. Edhe një herë. Paktën kjo është. Shiko, unë nuk jam ministri që kam kryer pagesën. Se kur ka filluar koncesioni, unë jam larguar nga detyra. Kështu që tani unë nuk e di se si ma bëni lidhjen dot për. Po a keni qenë dakord për atë? Po edhe një herë më e thash pra po tash pse më pyesni 10 herë për atë? Janë plotësuar kërkesat sipas ligjit dhe natyrshëm që do jeni dakord. Keni dieni që legjislacioni në fuqi të dënon deri penalisht në rast se ju veproni ose nuk veproni në përputhje me ligjin. Shumë faleminderit. Pra në qoftë se unë, nuk dyshoj për gjë. Unë them që në qoftë se plotësohet dokumentacioni, unë jam i detyruar të zbatoj ligjin. Pra si në rastet kur nuk plotësohet dokumentacioni dhe kërkoj zbatimin e ligjit për plotësimin e dokumentacionit, po kështu jam i detyruar me ligj që kur plotësohet dokumentacioni, unë t'jap pëlqimin për tani se çfarë ndodh më pas, kjo është histori më vete dhe nuk duhet të më pyesni për çdo gjë tani se çfarë ka ndodhur sot, nesër, pas nesër, nuk jam unë më ministri që i di këto gjëra. Kështu që ju çfarë më kërkuat, ju a dhash përgjigjet, këto janë. Shumë faleminderit edhe për ju, edhe një herë sukses.